Edhe pse në shikim të parë shpesh duket një qytet i rrëmujshëm, Tirana në çdo cep të saj fshin një thesar që pak kush e njeh. Ndodhemi pranë tregut elektrik, në Muzeun e Shkencave të Natyrës Sabiha Kasimati, i vetmi i llojit të tij në vendin tonë. Mos u largoni nga ora e Tiranës sepse sot do të njohim insekte shumë ngjyrshe, me peshq, shpend e gjitar, cilët kanë përshtypjen që i keni parë vetëm filma vizatimor. Na ndiqni. Anila Kule, biologe, do të na bëjë një tur në pavionin e parë të këtij muzeu. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Atëherë, gjëja e parë që më kapi syri ishte skeleti i madh i balenës. Skeleti i balenës me të vërtetë është një individ dhe është ajo pjesë e muzeut që unë me të vërtetë e konsideroj si krenaria e muzeut. E konsideroj të tillë sepse në vitin 2014 ne morëm pjesë në Bienalen e Venecias ku zëm vendin e 5 në rang botëror. Kjo për faktin për shumë arsye. Në radhë të parë se si Shqipëria, një vend kaq i vogël, mund të ketë një kulturë të tillë, të muzeut të shkencave të natyrës, mund të pasqyroj, mund të ketë një pasuri të tillë. E dyta arsye ne, individi balenës, nuk është një pjesëtar i habitateve tona ujore. Gabimisht është futur në ujrat tona detare dhe kjo ka ndodhur në vitin 1958. Duke qenë se ka dy arsye thonë shkencëtarët pse balenat mund të kenë hyrë në detin Adriatik. Në radhë të parë, ato mund të kenë ndjekur peshqit e vegjël, tufën, koloninë e peshqve që ushqehen, apo në anijet. Mendohet se për këtë familje, që është një nga balenat e familjes Kashalot, gabimisht kanë kaluar gjirin e gjiblartarit në detin Mesdhe dhe gjithmonë balenat kanë një tendencë që të orientojnë drejt veriut. Kështu që kanë duke udhëtuar drejt veriut të detit Mesdhe, detin Adriatik, dhe duke qenë se ujrat tona detare janë shumë të cekta për sa i përket habitateve ujor të përshtatshme për këtë lloj individi, ngecën në ujrat detare të detit Adriatik. Të dhënat e fundme nga një mësues i asaj kohe, Daud Hoxha, na ka treguar historikun e kësaj balene. Ishte një familje e përbërë nga 8 individ. Ishte një atraksion i asaj kohe, të mendojmë që ishte viti 1958. Si ne sot kemi këtë muze të shkencave të natyrës me një paraqitje nga shumë llojshmëria e individëve të botës shtazore që ne kemi, atëherë në atë kohë në vitin 1958, kjo familje balene u përdor si një atraksion për nxënësit e rrethëve të ndryshme. Imagjinoni me të thënat e profesorit e mësuesit asaj kohe, të zotit Hoxha, vinin që nga Shkodra apo nga Saranda për të parë këtë individ baleneje. Sa i gjatë është skeleti i balenës? Këtë individ që ju shikoni, këtë specie, është nga balenat më të vogla të ashtu quajtur. Quhet balena kashalot, skeleti të cilës arrin deri në 12 metra, peshon rreth 50-60 kujtal, 40-60 kujtal. Sigurisht kuptohet që balenat kanë dhe për masa akoma më të mëdha se ky individ që ne kemi. Ne kemi fatin e mirë që të kemi një individ të vogël. Unë balenat që nga fëmiria i lidh me Pinokun. Nuk e din nëse një historinë e Pinokut, baba Karlon dhe që përfundojnë brenda balenës. Brenda balenës. Mirë, vazhdojmë me specet e tjera atëherë. Atëherë, siç do ta shikoni edhe ju nga vizita, muzeu ne e kemi ndarë në një mënyrë të tillë që të tregojë dhe evolucioni botës së gjallë. Në katin e parë kemi të bëjmë me specjet ujore dhe shpendët, ndërsa në katin e dytë kemi dhe një ndërthurje më sakt, evolucion dhe ndërthurje midis grupeve të ndryshme të botës shtazore. Atëherë këtu ndodhemi në pavionin e koraleve. Pjesa më e madhe e koraleve që shikoni janë nga koralet e dhuruara. Bën pjesë në kuadrin e dhurimeve që janë bërë në muze. Ju me të vërtet mund të bëni pyetjen, mërë po këto janë kafsh apo janë bim? Në të vërtet koralet janë bën pjesë në grupin e botës shtazore të kafshëve. Ndodhen në bentosin e oqeaneve apo të deteve të ndryshme. Përfaqësuesi bentosi detar në vendin tonë, në detin Adriatik, është kryesisht korali kuq. Por është një nga specit e cila është shumë e rrezikuar dhe është futur është pjesëtar, si të themi, i librit të kuq, të specieve të rrezikuara.
Kjo për vetë faktin sepse korali kuq konsiderohet edhe si ari kuq. Përdoret më shumë për është përdorur në kohët e lashme, e lashta përdoret edhe sot si bijuteri, të përdorura kryesisht nga gjithë vendet që rrethojnë detin Mezdhe, sepse shumë i përhapur në detin Mezdhe, detin Jon, detin Adriatik. E vërtet që koralet kanë ngjyrat e dukshme apo jo? Megjithatë unë shoh koralet ekspozuara në ngjyra të ndryshme. Si shpjegohet kjo? Me të drejtë ju e tha që koralet në vetvete si korale, që janë organizma shumë qelizorë dhe pjesa përbërëse e koraleve quhet polipe, kanë ngjyrë të dukshme. Ngjyrën koralet e marrin nga algat të cilat bashkëjetojnë, që mund të themi, me koralet përkatës duke i dhënë dhe ngjyra të ndryshme. Për sa i përket koralit të kuq, që është dhe përfaqësues i habitateve tona ujore, atë mund ta gjejmë në thellësi deri në 250-280 metra. Ndërsa gjatësitë e degëve, siç e shikoni se ti e poshtypjen e një bime siç e thamë në thonjza, arrin 25 deri në 30 cm. Shqiponia simboli krenarison. Këtu ndodhemi në pavionin e shpendëve grabitçar të ditës, me përfaqësues kryesor, Shqiponia siç ju e tha simbolin kombëtar, me llojet e ndryshme të shqiponjave, si shikoni shqiponin gjarpërngrënëse, shqiponin e kënetës, hutën, me përfaqësues të zhgabave, të vetmi përfaqësues që ne kemi sot, është Kali Qyqes. Kali Qyqes ka një rëndësi shumë të veçantë për sa i përket territorit shqiptar. Ka një mbrojtje të posaçme jo vetëm në rang kombëtar, por edhe në rang rajonal dhe ndërkombëtar. Kjo për vetë faktin sepse nëse do t'i referohemi statistikave, Kali Qyqes ka pas rreth 200 çifte në Ballkan, arritën deri në 55 deri në 60 çifte. Dhe sot në territorin shqiptar numërojnë rreth 6 çifta. Nuk është një shpend i përhershëm, por është një shpend shtektar, që do të thotë që territorin shqiptar e përdor në një periudhë të caktuar kohore, kryesisht në periudhën pranverë-ver. Kali Qyqes ka një rëndësi tjetër për vetë faktin sepse ai konsiderohet si pjesëtar i familjes së zhgabave, konsiderohet si një pastrues i mjedisit, ose ndryshe përdoret edhe sanitari i mjedisit. Ja dhe kemi edhe tek pelikani i famshëm Kaçurel. Fokusoj një çik te Kaçurela tek. Pse është kaq e rëndësishëm? Atëre pelikani Kaçurel është shumë i rëndësishëm sepse kudo ku ai ndodhet, do kthehet në lagunën e Karavastas për të realizuar folezimin e vet. Pra, laguna e Karavastas ka një rëndësi etike për këtë lloj pelikani. Pelikani Kaçurel, si gjithë shpendët e tjerë, mund të them pak a shumë, nëse cilën grup të familjeve të ndryshme të shpendëve, posuan dhe ata një ullje drastike përsa i përket numrit të individëve. Nga vitet 90 arritën që Pelikani Kaçurel të kishte rreth 10 shifte, ndërsta fal monitorimit dhe nga Ministria e Mjedisit politikave mbrojtësa të pasurisë tonë kombëtare. Në monitorimin e fundit që u bë në vitin 2019, u numëruan rreth 68 çifte pelikanësh Kaçurel. Cili nga këta dy pelikanët, Kaçurel është ai që lidhet me emrin e ish diktatorit? Njëri nga këta pelikanët dhe kryesisht ky pelikan që ju shikoni, është pelikani i dhuruar nga ish diktatori Muzeut të Shkencave të Natyrës. Ka qenë periudhë e atëhershme kur edhe numrat e pelikanëve kanë qenë të konsiderueshëm dhe ka qenë periudha e gjuetisë së ligjshme. Atëherë tek pavioni i shpendëve të tjerë që ne shikojmë, mund do të veçoja flamingon. Kjo për vetë faktin sepse monitorimi i 2019-s edhe për këtë shpend është vërejtur nga monitorimi 2019-ës, është vënë re se numri individëve që janë konstatuar në lagunën e Nartës arrin rreth 2000. Ndërkëta janë individ adult. Ndërkëta individ, njëri nga këta individët ishte unazuar.
dhe unazimi individëve përdoret nga shkencëtarët dhe ata që merren me studimin e shpendëve për faktin që kërkojnë që të studiojnë rreth lëvizjeve dhe kryesisht bëhet me shpendët shtektar, në cilat territore, në çfarë habitatesh ata kalojnë, prekin. Dhe për individin që u konstatuar i unazuar, dolën në konkluzionin që ai individ kishte përshkuar rreth 2098, paraqërsisht 2098-2100 kilometra, duke kaluar nëpër katër shtete. Francë, Itali, Greqi dhe vendin ton. Dhe unazimi i tij ishte bërë në Francë. Kemi kaluar në pavionin e gjitarëve. Po, i drejtë është Konstantini, këtu jemi në pavionin e gjitarëve. Dhe me specjet e egra dhe të bukta. Në unë atë çfarë do të veçoja nga ky pavion është riqepulli. Për vetë faktin sepse kjo specie është një specie endemike nga dyshët të Ballkanit dhe i kushtohet një rëndësi të posaçme e ruajtjes së këtij dhe mbrojtjes së kësaj specie, u arrit që në vitin 2017 kjo specie të futeshe në konferencën e Bernës në shtojcën e dytë si një specie që mbrohet në mënyrë të posaçme nga ligjet penale të në fuqi në rang ndërkombëtar tashmë, jo vetëm edhe në rang kombëtar. Kokët e fundit, vendosja e kamerave kurs ka bërë të mundur identifikimin e kësaj specie në zonën e Librazhdit dhe në zonën e Veriut të Shqipërisë. Prerja e bimësisë së lartë në liçenet e Lurës ka sjellë si pasoj lëvizjen e kësaj specie nga territori shqiptar në territorin jugoslav. Një karakteristikë unë do të veçoja për sa i përket riqepullit është, në qoftë të më lejohet shpreha, që riqepulli me ujkun janë si dy individ konkurent, sikur kanë ndarë habitatet e tyre. Që do të thot, aty ku ne shikojmë riqepull, zorse do gjejmë individ të familjes së ushqeve. Dhe e kundërta, ku ka ujk, nuk ka riqepull. Kjo në kuadrin e një kurioziteti. Enerit Saçdanaku, zoolog, i cili do të na njoh me pavionin e peshqeve, të zvaranikëve dhe amfibëve. Po, atëherë këtu jemi në pavionin e peshqeve, ku mund të them që rreth 427 lloje që njihen për vendin ton, në muzeun ton janë të ekspozuar pjesa më e madhe e tyre, mbi 150 lloje, që i përkasin më tepër ujrave detare, pra ujrave të kripra, por edhe një pjesë e vogël edhe ujrave të ëmbla. Koleksionet që shifni këtu janë kryesisht të ruajtura në formalin, në likuid, por një pjesë e tyre janë edhe të balsamosura dhe unë do të dëshiroja që të ndaleshim tek disa lloje peshqish të cilët konsiderohen edhe të rrallë dhe jo vendas për ujrat tona, cilat kanë ardhur nga detet tropikale me ujrat të ngrota. Kjo për shkak edhe të ndryshimeve klimatike, ngrojes globale që vitet e fundit temperaturat po rritën gjithnjë më shumë dhe peshqit migrojnë nga ujrat më të ngrota vijnë drejt ujrave më të ftohta. Dhe vitet e fundit dy lloje, të cilët janë peshku mbret dhe peshku vaj ose gjalp në Shqip, janë kapur në gjirin e Vlorës në radhim, ku janë ekspozuar dhe ruhen në muzeun tonë. Na drejto atëherë. Po. Ku jemi? Atëherë jemi tek peshku mbret apo jo? Po. Që nga përmasat duket që i qëndron emri që i kanë vendosur. Po. Emri i tij është Lampris Gutatus, shkencor, i cili pra po ta shikosh nga pamja jashtme është një ekzemplar, pra një lloj i cili është mjaft tërheqës dhe ndaj dhe i shkon më përshtat emri në Shqip si peshku mbret. Përveç peshkut mbret, në muzeun ton ruhet edhe një lloj tjetër i kapur më së fundmi përsëri në gjirin e Vlorës, i cili në Shqip njihet me emrin peshku gjalp ose vaj ose oil fish në anglisht. Vetus Pretiosus është emri i tij shkencor, pra në Shqip e ka këtë emër për arsye se po të shikohen indet e tij, muskulatura ka një përmbajtje të lartë yndyrore.
ndaj edhe njifet me këtë emër. Përveç këtyre llojeve, mund të veçonim edhe disa lloje nga grupi i peshkaqenve, siç është lloji këtu më lart që njifet në emrin në shqip me emrin peshkaqeni çekiç, të cilët janë më të rrallë, kuptohet, për ujrat tona, por përsëri vitet e fundit kanë filluar edhe këto lloje të peshkaqenve të jenë të pranishëm gjithnjë më shumë. Nuk do të thoja të rrezikshëm, por duke qenë grabitqar, normalisht dhe me mallësi më të mëdha, mund të jenë dhe më të frikshëm, por jo të rrezikshëm, sepse kryesisht dieta e tyre ushqimore nuk janë njerëzit, por ushqejnë me gjallësa të tjera të detit. Në muzeun ton kemi fatin që të kemi një individ të tillë të breshkës së detit, e cila është edhe lloji i breshkave detare me përmasat më të mëdha në botë. Nuk është e zakonshme për ujrat tona, është një breshkë oqeanike, e cila është kapur në vendin ton në vitin 1960 në bregdetin e Shëngjinit nga peshkatar të zonës, të cilët më njëherë lajmëruan ekspertët që merre me studimin e tyre, në atë kohë profesori nderuar Idris Xhiu, i cili bëri matjet e dhura, studimin e saj dhe e mori në koleksionin që kemi në muze. Doja të theksoja që pas shumë vitesh, pra 1960-ën që u kap kjo individ, pas shumë vitesh nuk kemi patur ekzemplar të tillë, por vitet e fundit, në 2016-ën dhe 2017-ën, janë kapur dy individ të tjerë të po këtij lloji, të cilët janë lëshuar sërish në ujrat detare. Ndodhemi në pavionin e fundit të këtij muzeu dhe syri të zë pa fund flutura shumë gjyshe. Pranë meje është Blerina Vrenozi, studiuese e faunës, e cila do të na njohë me detajet të këtyre specieve. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Sikur se edhe ju e përmendët, u jemi në pavionin e fluturave dhe të insekteve të tjera. Fluturat, ne kemi fluturat të ditës dhe fluturat të natës, sikur se edhe ne i klasifikojmë. Për Shqipëri njihen 196 lloje deri tani. Nëse i hedhim një sy tablove që kemi me flutura, vëmë re që kemi disa flutura që nuk janë të Shqipërisë, por janë të marra nga të huazuara nga studiuesë të tjerë. Këto janë flutura me ngjyra të ndezura dhe janë tipike të zonave tropikale. Më pas, ne mund të shohim disa flutura të tjera që janë tipike të vendit tonë, flutura të ditës, me shumë llojshmëri ngjyrash. Këtu vëmë re një lloj fluture cila është lloj i ri për shkencën dhe që është emërtuar në emrin Melanargia Galatea Vrenozina, në emrin tim. Në 2017 nga një studiues austriak është ky lloj këtu, çifti i tretë. Çifti i tretë në rreshtin e parë. Po. Gjithashtu në muzeum ne kemi të ekspozuar edhe disa lloje të cilët janë të dëmshëm për kulturat bujqësore dhe këtu ne kemi në këto tablo të pasqyruara organet e pjesët e ndryshme të bimëve dhe gjithashtu edhe fazën në të cilën ndodhet insekti, faza e cila është dëmtuese e këtyre pjesëve të bimëve. Pra përmendim plepin e bardhë, përmendim fasulen, dardhën, bizelen, qershin dhe gjitha me radhë. Vetëm në vitin 2017, nuk e kemi akoma të ekspozuar këtu, po kemi zbuluar një lloj të re që është dëmtues i mundshëm për vreshtat, për sythet e hardhisë së Shqipërisë. Ky muzej me mbi 3000 specie, i cili pa diskutim është një pasuri e rrallë kombëtare, ju fton që ta vizitoni. Ndërkohë ne së bashku do ta mbyllim sot orën e Tiranës dhe do të ritakohemi episodin e radhës.